Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 597 para erës sonë, mbreti i Babilonisë, Nebukadnesari, pushton Jeruzalemin dhe shkatron Tempullin e Solomonit. 1521, eksploratori Ferdinand Magellan zbulon ishujt Filipine. 1736, ndron jetën në Napoli kompozitori me famë botërore, Giovanni Battista Pergolesi. 1898, themelohet Federata Italiane e Futbollit në Torino. 1934, Catherine Hepburn, shpallet aktoria më e mirë në edicionin e 7 të ndarjes së çmimeve Oscar. Me çmim vlerësohen edhe filmi animuar Tre Dërkuzët e Walt Disney. 1935, Hitleri deklaron se nuk do të respektojë më traktatin e Versailles. 1959, në Cinecittà, nisin xhirimet e filmit të famshëm të Federico Fellinit La Dolce Vita. 1968, pushtarët amerikanë masakrojnë qindra banorë të fshatrave vietnamez. 1973, zhvillohen revolta kundër qeverisë së diktatorit Marcos në Filipine. 1985, revista People shpall Paul McCartney si personi më i pasur në botë mes njerëzve të botës së spektaklit me 500 milion euro pasuri. 16 mars 1988, qytesa Halepçe në Irak u bombardua nga 8 avionë që transportonin bomba me gaz toksik. Sulmi u bë me urdhër të presidentit Saddam Hussein. Në këtë masakër humbën jetën rreth 5000 veta dhe u plagosën mbi 7000 të tjerë. 1990, aktivistët e protestave antiraciste të Afrikës së Jugut mund të kthehen atje pas viteve në eksil. 16 mars 2001, në Maqedoni u ndërmor aksioni i parë i organizuar i luftëtarëve shqiptar kundër policisë slavo-maqedonase. Lind ushtria shlirimtare kombëtare, UÇK. 2004, në New York, çmimi i naftës prek vlerën 37.8 dollar për fuqi.